ciuma. Darmă. Thank you.
Lasci, riaggi, sì. Secondo, sì, non abbraccio. Стой, подписчика, вот эти камеры у нас снимали, не сбрищи, вот он вчера. Положи. Что зашёшь? Как вы мыслите? Și neapărat, aici e foarte dobre. Și rămâne zeți cu cază frumos. Kojima zasnivaju? Ovdje na 300 gledaš? Da, da, da. Vaka, znači imaš 527 minuta, 95%. Da, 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 sjećam, sjećam. Ovdje stiš nazad? Da, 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 друго изпразни све. Да? Да, бе. Ми го чепне и горивото ми го зеле. Да? 1000 денари став горивот, ги снема и че. То му кажа сега на, на Павло. Sudija, ma dobro imaš igra. Može, može, može. Ajde, sosima.
О, суки. Ha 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 ha!
Ej, Began je. Kad dojdeš ovom ili ne? Sedi ovdje. Dojdi ko se. Ili zavadu. Rečete. Ljubo, treba mi dva zavadu. Began da stikne na drzina nešto i će Began ima majstori dom. Barite od kolata stignali, e? Ej, dojdi u tri ovdje. Ima nadpravar u tri. Slušaš? Na sve strane te... Šta praješ be, mi smetaš ovdje. Imaš kartica be?
Čao, Dore. Povle, 25-ta. Ano, Aceka. Čem sportski mu natavim, pisava. Oho, kto mi je to. Jem pregati trenat.
Gol, gol, gol! Gol! Bravo!
Ajde, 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 ajde,
Men det är vänd igen bara ska ni. På sportskan på sabba. Ja.
Nale kamon ma ojlza, nale. Di 4 di 5 di 5 si che mi lascio ancora siamo dopo Ah.
Ja vidim to. Što? Što? Što tam bo? E, pošta ne si pjesa ditka 10 minuta? 10 minuta. Pa ste pjesna dojte se. Čom ki džubove ma sponzore, ma sponzore, sponzore. Da. Induski na sponzore, šta je? Ode, ma pa djelbe mi ajla izdjeli tam, džiduš. Šta je usluga za usluga? Besi da je, pa fara lajci tvorni. Kuj besi on? Se ka pa. A ke pate? Besi da je. Bravo. Cukita se počeva. Cukita. Fajte ndër vekë, sa e tërë. Eta me! Po shime në ditë parë, në dojë. Ava, s'ke, ava. Ej! Imaš falu, imaš qitë. Ej, qimi të shpo të dojë. Ne lëshë më rishë s'ka. Qera e komentirë që a ligën e parë, femë nëve. Shta e ja, s'pagunë nëve. A marën dhe nësikë të tëtë? Këto, kujtë, vibroje në banë klubin me? Ja, apin, o, pare, bu, apin, përndoja. Kësha vibroja? E i trashin, po gjarë në gjyre. Vibroja është kandija, valisti, vjetër. Për njerë kush i kishë për ajtë? Për nuk e dim, duke ca i ka pasë. Ama i pagunë për t'i pagunë. Që që kjo pikumanove, e qitra pikumanove, njona pishkupi. Këtë me argjime, vëllë? Këtë janë student të bëjtë unë në një vëjnë e të. A. Ngo. Bravo, i këmetja. Di gollë. E në parës pikë ta një go. Kjo? Aha. Këtë topa dhe qatë butike. Femna jo me florit. Në të më lu. E, sa fitonë, vëllë, e në prapë bërte. Ma e nuk mire t'gokin kështë t'ashtar. Ajo, Gomonio është t'i Brëveneqë, pite nea. Kështë është t'i? Aha. Pa e gjika shtu njën s'kruvë. Dovli, e qitja t'irë. Pse qitja t'irë? Së dirë, uatë. Profi, përre që mojë. Fej, smajli, majë. Smiley, smiley. Oh, no.
Kjo olim, kjo fesej, një ujtë në nëmëtrashtë. Ha? Gjika lukë, a ka kërë litarje me? Çok şık kalkıyor ki yani. Ora ishë shumë e fort. Kapitjen? Nuk ka të luhet një njësë sështë. Resti me pak! Dili! Ti ja ti të sa goda ta? Ti vjen të sa goda ta? 3-4, shumë dhe. Bërë foton që të qove, bo vjetë me dure sa ta më forës. Kush? Me sulle. Më më zafer Livoreka në trener. Qëka? Po, a ta qove unë? Tjom ki se ka pa këtë foto? Aha, dhe. Kërë qova muzë, se, kitë nostalgjim, be. Në këtë veqë në marim dhe prezentaci? A, të dhe. Tona? Që të kjo gëzirë, në të tijë. A, linda. Në martalo, bërë. Që di. Go. Ide.
Чехова. Чужяк Анджела. Браво. Лагерь. Kapi Gărci. Aha. Kapi Gărci. Na, cum ne? Gărci e cam bine asta. Fotografer? Ben je fotografer? Waar ga je zoeken? Nëse të vjetë, në më këtë punë, si të ka dhe vjetë. Rjetës. Gje besa, ishë të dikën e ti. Pra, nëjësë më që të. Nëjësë. A dhe të një qësë është këtë? Ha? Në gjithë, në qësë. Dhe të sujë, së orginal. Куй, Бера. Май, куй. Ну, ну, ты на порт, там, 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 Oh!
Në në të reje? Kosh, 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 kosh! Tëna. E ki po batu që i këj. Dhe ka mero që në qizën si cëllit e milita. Kush? Thank you.
Thank you.
dorën se që ke qënë maj mëjri. Jo, që sa mirë, da? Të mirë. Mirë qajnë që se. Se jetë një dhe vëta u përë, të të përë. Pavle, si ti? Ko je Pavle? Ne. Ne zna. Si je bëja me te? Florin. A ti je futbaleri? Ha. Burhani, mala pak, shkoj një WC. On. Thank you.